بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله عز وجل فالندرويم وتم بريتين ديم ذفالي كركويم صلوات ذي السلامة بيغمبريتون محمد صلى الله عليه وسلم يدرقويم paqa, mëshira, bekimet e Allahut Azza wa Jall qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithat ata që të përcjellin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Pse nuk po i vlerësojmë begatit? Begati është çdo gjë që njeriu e ka nga Allahu Azza wa Jall. E njeriu ka begati të shumta, ndërkohë që Allahu nuk kërkon karshi këtyre begative të mëdha asë gjë tjetër përveç falendërimit të ti. Në mesin e këtyre begative është mirësia të pamurit, e të folurit, e të dëgjuarit, e levizjes, si dhe begati të ndryshme të cilat e në të lojlojshme dhe numërimi tyre është i pamundur. Thotë Allahu Azza wa Jall, edhe nëse përpiqeni të numërini dhunti të Allahu Azza wa Jall, nuk do të mund të numërini dot. E në një ajet tjetër, pasi që Allahu Azza wa Jall i numëron një mëri begatish, në vijim thot, a ju jap gjithë shka që ka i kërkoni, edhe nëse përpiqeni të numëroni dhunti të Allahot, nuk do të mund të përmbledhni dot. Nëse njeriu nuk arrin të jetë i lumtur me atë që e posedon, mund edhe të sprovohet me humbin e saj. Pa dyshim që ka shumë gjëra të mira që njeriu mund të i shijoj dhe të jetë falendrues për to, nga se kjo është garanci që ato të mira të ketë në vazhdimësi, të ruhen dhe të shtohen. Thotë Allahu Azza wa Jall, kujtoje kur Zoti ju të kumtoj, nëse të regoheni mirënjohës, falenderues, unë dhe të jashtoj edhe më shumë begatit e mija, mirë po nëse ju mohoni mirësit e mija, atëherë dijeni se dënimi im është i rëndë. Fatkeqësia më e madhe është kur njeriu posedon të mira, mirë po nuk i vlerëson ato, e lere më të tregohet falendërues për to. Begatit janë të shumëta e të shumëllojshme, njësa kanë të bëjnë më të mirët e kësaj bote e të ahiretit, njësa kanë të bëjnë më çështjet materiale e fetare, njësa të tjera kanë të bëjnë me familje, pasuri, shëndet e shoqëri. Me gjitha të mirët e kësaj bote, si që duket përkëfizohen në tri, sigurin, shëndetin dhe furnizimin. Ditët që jemi duke përjetuar, së dhe pak po ne kujtojmë lerën e këtyre dhuntive. Pejgamberi ënë, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, thot, kush zgjohet në mëngjes duke qeni sigurt në vetën e ti, i shëndet shumë në trupin e ti, dhe ka ushqimin që e mjeftan për atë ditë, ati si kur i është dhenë tërbota. Mirë po, e vërteta e madhe dhe racionalisht e pashpjeguar, është se begatit po vlerësohen vetëm pasi që po i humbim, dhe pa pritmas, ëndra jonë më e mirë është vetëm të kthehemi jetës normale, e cila shumë prej neve nuk na pëlqente. Realisht, kemi qenë në begati, mirë po vlerësimin nuk a kemi dhenë, vetëm pasi që kanë filluar të na mungojnë. Ndoshta, lidhja dhe afërsia jonë e tepërt me ato begati në ka pamundësuar të vlerësojmë ato. Ngjaj shumë, me atë kur njeriu sa më afër syve të ketë duart, aq më i trupot të jetë shikimi i tij. Apo ndjenja e posedimit të asaj begatie është arsye pse e në vlerësojmë ato. Sido që tjetë arsyeja, gjëja më e dhimbshme në këtë mes është përse nuk po i vlerësojmë begatit. Atëherë shtrohet pyetja, a duhet t'i kujtojmë prindërit dhe të mërzitemi për ta, vetëm pasi që të kemi humbur? A duhet të kujtojmë bamirësinë ndaj të varfrit, vetëm pasi kemi filluar dhe ne të humbim pasurinë, dhe kështu të ndjejmë se çka do të thotë të mos kesh? A duhet t'i kujtojmë të smuret e të mendojmë për vizitën e tyre, vetëm kur të prekim në shëndetin tonë? A duhet të respektojmë familjen, vëllezërit, fëmijët e farefisin, vetëm atëherë kur të kuptojmë se mund t'i humbim edhe ata? Andaj, të vlerësojmë begatit edhe për asat t'i humbim.
Të falenderojmë Allahun për to që të na ushtohen kurse se mos të përbuzim sepse pasaj do të ndëshkohemi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.